Do isha me pregatit vetëm pak, se e disha mirë se çka po mprit. Ato e kisha në një bindje 99% që është kanzar. Vllau na thirrri në iftar, sa më nuk më i me artëm se çështë po dyshoj për një problem. Po i kam 5 vllazën edhe jam krenar me ta, jam kanë bështetja jam më madhja që më i me tanë më kanë dhënë jetë. Pa ardhën e në shpe u vardë vllau. Tha qka, tham qështë të qështë dhe më ka marje në adonjë qëtet. 4 gësht i kumë batë 8 vjetë që jam aperu. Edhe rastësisht e kumë vrejtë. Një gjandër edhe me njëherë qatë dite kumë vendosë më shku të miku, pa i të regu bashkëshortet, hiq kur kujna edhe jë manë po dujevë, po miku po pak që jam shqetsu, e përshëndes i mërë lugalion, se me ta kumë fillu. Dhe me thamë, du ta mërë këmendja? Po, po, edhe i thamë qështu qështu, thot fitnet, thot pëse më njafke, thot hajde në ordinantës tem ta bëj një ultrazo, i cili ma bëj një ultrazo, në pas nuk më lasë, me pagu asë kur që. Edhe, apo do në thamë në shku në Prishtinë, tha nuk ka diçka, më së fshetëse, tha unë, sa pesho, tha është vetëm në gjondër, nuk është ashtë unë pedi qka është. Tha se i kumë pas do simptoma, ma herë do ljudhje, do nuk unë isha mirë. E, një herë kështu nuk vendosa me një herë, me shku tha që jo, nuk po du, tha ta dha numrin e doktor Saudit, tha shko konsulta me ta, tha që jo, tha një herë jo. E pëse nuk dojsha, dojshë pak më forcu, kështu dojsha me pregadit vetën pak, se e disha mirë se qka po mprit. Ato e kisha në një bindje, 99% që është kanzar. Edhe pse ishë rasti parëm, familje tem, që s'ka pas kërkosh, po kisha një uri, tu i për cilë do emisione, tu i po, tu i se njëri po pregaditët, e shkova nëjse në shpe, nejta një ko, dhe e më një 3 ditë, stres o mërzita shumë. Mas 3 ditë, thash vetët, du me vazhdu, du më mjeku, edhe jam shku në bashkëshortin, e kemi ba një kontrol në Prishtinë, po ato me njëherë më thanë që më duhet në operim, anë e kënej dhe pak normal që u mërë zetë, më dhe shqetsum të dëtë. Fitnet janë në emocione me zëtë dridhur, të rëgon se kishte qenë Ramazan, kohë iftari, kur ua kishte dhe në lajmin familjareve, si dhe fletë për në bështetjen e pa mas që kishte marrë nga ta. Dhe thire, vlau në thire në iftarë, sa më nuk më i me artëm se qështu po dyshoj për një problem, po i kam 5 vllazën edhe jam krenar me ta, jam kanë bështetja jam më madhja që më i me tanë më kanë dhënë jetë, pa ardhën e në shpe u vardë vllau. Tha qka, tham qështu dhe më ka marje në adonjë qëtetë, thët na veç se përshkojmë të doktor Saudi, se njef shumë vllau, se janë e jo, thët një kontrol në fushë Kosovë, i kemë tirë në telefon edhe jam e shku, më ka bani ultrazo, edhe ato më ka thonë fitnet, edhe aty i kom thonë që po dyshoj doktor se është që kja dhe u kry. Tha, fitnetu nuk mëj me thonë që është, tha po edhe nëse tha ka diqka, tha që shohonë, tha nuk është tjetër konë, për vetë se në qatë banë është shumë një doktor i mirë, edhe aty i kom besu shumë, të cilën e falenderoj publikisht se nuk e di fërt i kumë besue fjallëve tina edhe e bana biopsin, vendosa shkova dhe në Tiran, se i kisha me marrë një mendim veç qka posojnë, se i kisha familjen edhe të burrit, po dhe temën kra që ku të vendosi one, e bana në planë më qënë. Shkova në Tiran për një mendim njëjt më dhanë, po nuk u knaqa që fërt me mendimin se që shë më dhanë ata. Kalëzoj drejt se ma shumë shku në ka interesi, se sa unë e disha gjendja në temë, që kam, edhe fjallë që mi tha, doktor Saudi, edhe tha, ta shumë në veç po du me di që ka kam, tha, në bazë biopsi, sa kancer e kje, mundë tha më të përsërit më brenda 2 vite, po na je mjek matë mirë se në Kosovë, që ato heqë që besova, që janë matë mirë, apo rrenë këto, thash jo, thash e kumë vendosash, më kësim Kosovë.